Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot kam zgjedhur një recetë, një ëmbëlsirë sheqerpare. Kjo recetë më është kërkuar nga një ndjekës e kanalit tim, Fiorella. Të përshëndes Fiorella dhe në qoftë se po më ndjek, shpresoj të pëlqej sheqerparja sipas gatimit nga zonja Valbuna. Për përgatitjen e kësaj recete duhen këta përbërës: 350 gram miell gruri, 4 vezë, 220 gram gjalp, 3 lugë sheqer dhe një pluhur pjeks. Këta janë përbërësit që duhen për të përgatitur sheqerparen. Kurse për shërbetin e sheqerpares do të marrim 500 gram sheqer dhe 500 ml ujë. Pra do të jenë raportet 1:1 dhe nuk do të fillojmë të trashën sa të valoj, janë të gatshme për t'ia hedhur sheqerpares. Vazhdojmë nga puna. Pra, fillim e shkrim gjalpin. E vendosim tek ena që i kemi vendosur tek stufa. E kemi shkrirë gjalpin dhe do ta lëmë të ftohet sepse na pret vezën, pra do të vazhdojmë punën. Tani do thyejmë vezët dhe do të marrim të kuqet e 3 vezëve, se kështu tham. Do t'ja heqim të bardhën, pra. Dhe një të plotë, pra. 3 të kuq të vezë dhe një të plotë. I trazoj. Njëkohësisht hedhim edhe 3 lugë sheqer, pra. 3 lugë gjelle. I kemi përzirë vezët me sheqerin derisa janë bashkuar, pra dhe pothuajse janë shkrik komplet sheqeri. Në këtë moment bëjmë hedhjen e sasisë së gjalpit. Dhe i përzim derisa të bëhet një masë si majonezë, trashe. I kemi trazuar derisa masa zhbërnje. Tani hedhim pluhurin e pjekjes tek mielli i grurit. E bashkojmë bashkë, nuk prish punë. Ja hedhim nga sipër, pra. Dhe avash fillojmë me hedhim miellin tek masa që i kemi gati. Brumi do dalin i butë, pra nuk do dalin i fortë. Do ta përzim deri në një moment. Në momentin që nuk përzit më trashe, do ta bëjmë me dorë, pra. E kemi hedhur komplet sasin e miellit, pra, dhe vazhdojmë ngjeshëm me dorë. E kemi lyrë tepsin dhe do t'i bëjmë gati, do t'i japim formën e sheqerpareve. Nuk do t'i bëjmë shumë të mëdha, gjithmonë e bëjmë me dorë. Sepse nuk ka ndonjë formë, thjesht formën e rrëmbullakt. Dhe vendosim tek tava. Nuk i vendosim afër shumë njëra tjetrës, sepse fryhen edhe duam që t'ia ruajmë formën e rrëmbullakt, pra mos të ngjishen me njëra tjetrën. Prandaj e ruajmë një distancë. Dhe mundohem që format t'i bëjmë gjitha njësoj. Pra, i kemi bërë gati, tani do t'ja japim formën. Mund t'i lëmë edhe kështu siç janë, mund t'i bëjmë edhe me gisht, por unë kam qejf gjithmonë t'i bëjmë me pirun sepse më pëlqen forma që lën piruni. Do ta bëjmë ose kështu, mund ta bëjmë edhe kryq, por ne do t'ja bëjmë vetëm një herë. Ja bëjmë modelin, ose stilimin, si doni qune.
Ja pra, sheqerparja është e gatshme për të futur në furrë në temperaturën 200 gradë në furrën e pangrur për 20 minuta. Pra tani bëjmë shërbetin e sheqerparës. Kemi 500 ml ujë dhe kemi 500 gram sheqer. Mund ta bëjmë edhe ujë më tepër, ta zim pak, por unë nuk do ta lëm të valoj fare. Pra, nuk do ta lej të zi. Derisa të shkrijë sheqeri me ujë dhe të marrim valën e parë, do ta heqim. Ja, pra, siç e shikoni, sheqerparët janë pjekur për bukuri. Tani do t'i lëm të ftohen derisa të bëhet shërbeti gati për t'ja hedhur sipër. Ja, pra, dhe shërbeti po valon. Kemi thënë se në momentin që të marrin valë do ta heqim sepse raporti i sheqerit me ujë është 1:1, pra nuk ka nevojë që të trashet fare. Tani hedhim shërbetin dhe shpërdosim sheqerparët tona që i kemi gatuar me shumë dashuri. Ja, pra, sheqerparët janë gati për të servir. Faleminderit që më ndoqët në gatimin e kësaj recete. Falenderoj shumë edhe Fiorelen për sugjerimin që më bëri për gatimin e kësaj recete. Mos hezitoni të lëni komentin për recetat që ju dëshironi t'ja gatuaj unë. Duke ju falenderuar shumë për ndjekjen që më bën, mos harroni të bëni subscribe të kanalin im. Shihemi së shpejti në videon e radhës. Mirupafshim!